Një lajm i mirë mbërrin për ekipin e voleybollit të meshkujve të Vllaznisë. Pjesë e tij në sezonin e ri do jetë dhe voleybollisti i njohur Nikolin Qafarena. Ai ka rënë dakord me trajnerin Ermal Kraja dhe me pas dhe me drejtuesin e klubit duke arritur marrëveshjen për katse për të vazhduar bashkëpunimin edhe për sezonin e ri. Qafarena kësaj vendos të kthehet në Shkodër pas një aktivizimi 6 mujor me ekipin e PES ku arrit dëshpërat dhe kampion i Kosovës. Drejtuesi i kësaj të fundit andashu ta mbajnë sërish dhe për sezonin e ri. Megjithatë, ai ka vendosur të rikthehet tek Vllaznia, arsye shumë e thjeshtë, ka dashur ta ndihmojë këtë skuadër të rikthehet sërish në nivele të larta, siç ishte dy sezone më parë, kur do u shpall kampioni i Shqipërisë dhe ishte një nga protagonistët kryesorë të atij suksesi. Duhet thënë se në sezonin e fundit, ku qeblut kanë lënë shumë të dëshiruar në paraqitjen e tyre duke mos arritur dot të futen as në katër ekipet më të mira të kampionatit, që luftuan më pas për fitimin e titullit kampion. Një nga arsyet që gjuan atë paraqitje pa diskutim, që ka qenë largimi i disa sportistëve, por ndërkohë sezoni i ri ndërkohë ka nisur ndryshe. Në krye të ekipit është themeruar trajneri Ermal Kraja, që po tenton të përgatisë siç duhet për një paraqitje ndryshe në kampionatin e ardhshëm. Një nga pikë synimet e tij, rikthimi i Nikolin Qafarenës në ekip tashmë është plotësuar dhe kuptohet gjërat janë më mirë. Megjithatë, në vim do shit mundësia për të bërë një lëvizje tjetër në mënyrë që Vllaznia jo vetëm të mos diskutojë në katëshe, por dhe të synojë fitimin e titullit kampion.